për flutrën e cila tashmë është në lidhje të drejtë për drejtë, e cila sigurisht do të jetë pjesë e bisedës. Përshëndetje Flutra dhe mirë se vjen në studio. Po besoj se po më dëgjon. Atëherë, si që ta është pra sot, është 3 maji, kur edhe shënohet dita ndërkombëtare e lirisë së medias. Në fakt, le të filloj me raportin e departamentit Amerikan. Mendoni që këto grupe që i nënvizon po këtë departament i kanë friksuar për përfaqësuesit e medias? Fillimisht lejoni t'ju uroj këtë ditë, është shumë e veçantë për ju, por është e veçantë për gjithë shoqërinë kosovare, sidomos për demokracinë në Kosovë. Është e drejtë themelore informimi i gjithë qytetarëve, sikur që natyrisht mbrojtja të drejtave të gazetarëve, mediat e lira dhe një gazetari e përgjithshme, në fakt është nevoja të gjithëve. Ajo për çfarë është raportuar, natyrisht që ne kemi përsjell edhe për para se të dalë në raport, kemi reaguar ndaj sulmeve të ndryshme, ndaj gazetarve, dhe kemi pas se në fakt kemi një përkesim në këtë sektor, dhe se ai përkesim pasaj është reflektuar edhe në fushat të tjera, edhe në politik, edhe sidomos unë konsideroj që gratë në jetën publike, po ashtu ka një përkesim e që është në relacion të drejt për drejt me media dhe lirinë e tyre. Dërsa saj për këtë grupeve të cilat janë cekur aty, unë mendoj se një mangësi tjetër në shëshrinë tonë është sektori drejtësis, sepse si kur të adresoheshin shpejt dhe të adresoheshin drejt, të gjitha këto sulmet, të gjitha këto tendenca për kufizimin e lirisë medjave, mendoj se do të kishim një gjendje më të mirë. Kështu që jale drejtësis të thot fjallën e vetë për gjitha të kërsnime, sepse faktikisht ajo që farë, unë konsideroj që pëndonë Kosovë dhe është e dëmshme, është kur opinioni publik, kur turma disi mundohen të kapin drejtësin në duart e veta. Sigurisht. E një të pytje vlenë edhe për Flutrën, të shohim mendimin e saj, se qëfar mendon për këto grupe të cilat i kam friksuar, ndoshta përfaqësuesit e medjave, si që është thënë pra në raportin e departamentit Amerikan Flutura? Po, faleminderit, disa raporte në 2-3 javët të fundit kanë gjetur që në Kosovë liria e shprehjes dhe liria e medjave është përkeqësuar. Janë përmendur disa faktor përfshirë ndikimet politike për mes bizneseve ose formave të ndryshme në media. Nuk mund të mohojmë që prej mas luftës, kër ne kemi filluar të veprojmë si të pavarur, ka pas ndikime në media. Dhe këto kryesisht prej partive politike dhe do tëja pas një përjashtim. Forma e ndikimit është e ndryshme herë për mes bizneseve të cilat marin të ndera për mes institucioneve, pasaj ato detyrohen që të bëjnë marketing në një kompani mediale ose në tjetërën, por edhe në format të ndryshme duke i friksuar gazetarët, redaktorët, përgjësit e medjave e tjera. Për fatë mirë, situata nuk është qaqkesh në kuptimin që ka media në Kosovë të cilat nuk lejojnë që ndikimet politike ta determinojnë përgjësin e tyre ose orientimin e tyre redaktorial. E që i bje ne ende jemi në në pozit ku mund të informohemi. Se e gjenë Flutra pra Kosovën kjo dit? Pra e pam që Kosova tashmë është raditur në vendin e 78, përkatësisht ndoshta temi 8 pozita më keqë se vitin para prakë. E jo tri arsye kryesore përse ne jemi më keq se sa një vit e gjysmë më herët. Arsyeja e parë është ndikimi i Covidit në media. Aspekti financiar është ajo kryesorja ose impakti kryesor që ka pas Covidi, edhe ashtu mediat e kanë vështirë me mbijetu, mirë po me qenë se biznes kjo prek prej Covidit, atëherë rrjedhimisht edhe ka pas më pak marketing, reklama e tjera, kjo ka ndiku që mediat tjenë pozitë shumë ma të fështirë. E dyta ka ndërlidhet prapë me qëndrushmërin financiare në Kosovë, por edhe në Balkan në endë nuk kemi model e cili do të siguron të pavarësin e medjave. Ta zëm, një piesë e medjave funksionon si organizata jo qeveritare të cilat në bështetën nga ndërkomtare, gjë që është model shumë i mirë, por nuk është i qëndrushëm. Ndërsa, ajo që do të ishte model perfekt, do të ishte modeli për mes të abonimit, mirë, po mentalitetin e Balkan është ende që ne nuk paguajmë për informacion.
Kështu që edhe kjo ka ndiku dhe elementi tre që ka ndiku që gjendja me përkecuar janë sulmet ndaj gazetarve që ka ndodhur vitin e kaluar për shirë këtë vit. Kemi rastin Valon Syles, Visat Durishit, rastin e gazetarit të Index Online-it, cili ishte sulmuar nga ish-ministri Endrit Shala, edhe këto normalisht që ka ndiku që situata mu përkecu. Ndoshta do të flasim pak më vonë edhe probleme që ndërlidhen me prokurori dhe polici. Flasim pak, Besa, a mendoni që institucionet tona kanë bërë mjaftueshëm ndoshta për mbrojtjen e kësaj të drejte? Mendoj se ka, shikoni, ne gjithë jemi në një farë transicion institucional, por edhe ngriti kapacitetesh institucionale, por në përgjithësi, mendoj se ka një bashkëfajsi të përbashkët të dy palve në rastin se si është gjendja në Kosovë, sa i përket medjave të lira. Kur e them këtë, e them të trajtimi i drejt, korekt, i gjuhës, e cila faktikisht disi ka zënven shumë, si në institucion ashtë edhe në sferën publike, ku nuk flitet dhe nuk, si me thonë, argumenti dhe kunder argumenti nuk e kanë zënë qetsisht hapsirën publike, por se gjithë shka disi shkon edhe me bryla. Është për keqardhje kjo situatë, por unë akoma kanë shprej se mund të bëhet diçka në këtë drejtim dhe mund të bëhet bashkërisht. Mendoj që zëri i komunitetit të gazetarve, zëri i leadershipit që mbron interesat e gazetarve duhet të dëgjohet më shumë, sepse po ashtu me sjerash sot derisa dhe për reagoja për këtë ditë, mësova se faktikisht ishte vetëm një rast që ishte adresuar me një vendim të prerë nga gjykata për shkak të këtyre sulmeve ndaj gazetarëve dhe kjo është me të vërtetë një gjë shumë e keqe për shtetin tonë, për drejtsinë, për gjitha institucionat, nuk do duhet të ishte ky rasti kur ti ke 10 raste të tilla të adresuara në institucionet të drejtësisë. Jo rreth herë kemi parë edhe politikanë që kanë kërcënuar mediat. Sigurisht, dhe sigurisht po besoj që edhe gazetarët dhe shoqëria i ka adresuar ato me zërin asa ta kanë mundur. Edhe ne në nivelin individual kemi reaguar, sepse kjo në fakt të shikoni kërcënime ndaj gazetarëve për mendimin tim janë kërcënim ndaj çdo kuj. Nëse një gazetar sulmohet dhe atakohet për aq çfarë mendon apo mbi bazën argumente që ai shpalos, si është jeta për një qytetar të rëndomt. Si është jeta për një aktivist civil, për një vullnetar tjetër, do thot, kjo është një lëngem për të gjithë ne, dhe gjithë ne duhet të jemi shumë të shqetësuar për kësë situatë në Kosovë. Flutura, si është e mundu ndoshta të ndryshohet kjo gjende, cila është njëra ndoshta më mirë? Mas pari vesh me thonë që asë një parti politike deri me tani nuk e ka pasë seriosisht e kriimin e një ambienti ku gazetaria është e mundur. Normalisht që gazetarët kanë përgjegjësi dhe ata duhet mu siguru që informacionet i verifikojnë, i plasojnë si duhet e tjera, po është ligjërisht nëse flasim, është përgjegjësi e shtetit që të krijojë rrethana ku gazetaria është e mundshme. Asnjë parti politike, deri më tani, nuk e ka pasë seriozisht që me adresu këtë, dhe jo vetëm kështu, po të gjitha partit politike në një form ose tjetër, ose i kanë sulmuar gazetarët verbalisht në format të ndryshme, ose e kontrollojnë radio-televizionin e Kosovës e tjera, pra s'kemi përpjekje serioze. Ajo që ka du të mendohet, urgentisht, është që na me pas strategji kombëtare dhe plan të veprimit për sigurinë e gazetarëve. Kjo është forma më e re e cila mundëson koordinimin e institucioneve në mënyrë që siguria e gazetarëve më qenë me në nivel se sa që është, jenë duke bëjë disa shtete e kemi dhe ne mundësin me e bëjë një gjatë të tilë. Ta është duke me pa nëse qeveria e re ka vullnet të tilë dhe nëse ekziston një vullnet të tilë, atëherë duke me ndodhë që ka pëndodhë në plët shtete tjera që edhe partit opozitare me mbështet qëfar do plani që ka të bëjë me sigurin e gazetarëve. Unë dyshoj që në Kosovë partit politike munden me ilon anash diferencat që i kanë për një të mirë publike, po e kanë shancën edhe të shohim. A ka shpresë, Flutra, që ndoshta kjo qeveria e re do të marë ndoshta më seriozisht këtë gjendje të gazetareve dhe në përgjësi të medjave? Si që dhe thash ma herët, se cila parti politike në Kosovë, PDK-ja, LDK-ja, AK-ja, vetë vendosja në një formë ose tjetër, kanë tregu që s'kanë nga dishmëri e përmjërsu ambientin e të bërit gazetari. Me qenë se vetë vendosja tash është në pushtet, atër du të me përmenë që vetë vendosja nuk ka jo pëshenjat mira të
trajtimit ose të mbështetjes për gazetarët, fillimisht duke i përdor gjuhë abuzive kundër tyre, në format të ndryshme ose gjatë fushatës ose para fushatës zgjedhore, e tash së fundi me rasin e Insiderit, ku pam që pa thirrje për hetim, ndonë se nuk ishte adresuar për gazetar, po ajo pastaj eskaloj. Pra, e këm shumë letë, për fatë të keqë, me ishti këtë partit politike në një thesë, kur kemi të bëjmë e lirinë e medjave, sepse nuk kanë të regu gatishmëri, po tash e kanë mundësi. Ftesa duhet me ardhë prej partisë në pushtet, e gjitha partit politike duhet me ju mbështet, edhe me ilon anash diferencat që i kam, po do të ashojmë. Si jam shumë optimiste. Besa ju si përfaqësues të popullit, çfarë keni bërë ndoshta që të mbroni lidhjen e medias? Në gjatë kohës kur unë kam qenë në mandat, kam u thecur, në fakt kam qenë së vendës u thecë e Komisionit për të drejtat e njeriu dhe natyrisht çdo shqetësim të këtij komiteti kemi adresuar në prizmën e të drejtave të njeriu, të drejtës fundamentale për qenë informuar edhe qytetari dhe për qenë informuar drejt. Pandemia, pavarësisht që është bërë edhe mjetë edhe arsyetim për shumë ngecje në shëshrinë tonë, më duhet të pranoj se e ka vështërsuar këtë situatë. Po sa qërështë saj përket informimit, sepse unë tash po mund të flasë edhe si një qytetare edhe mund të më ndihmoj edhe zonja Flutra, që ajo që fa ne kemi parë kryesisht, gjatë kohës së pandemisë dhe kontakti që ne kemi pasur me institucione ka qenë kryesisht për me zëdhënësve, e që prapë është një informacion zyrtar i selektiv i përzgjedhur nga ata të cilët faktikisht janë në pushtet, dhe gjithmonë kam pritur dhe akoma pres, edhe nuk është se këto pritshmëri nuk janë plotësuar, që informacionit të dalë paksa dhe jashtë asaj kurnize. Nëse do të flisnim se si janë partit politike ka shikë saj, mendoj se edhe Flutura do të pajtohej që kjo qëfar ka ndodhur si vjetë dhe ka shi Insiderit nuk është se ka ndodhur gjithoherë. Nuk është se ne kemi par prokuror në media, në diktatin e një partije politike. Aqë sa të vje puna që krye prokurorit të lëshoj një uzem për prokurore që të mos bje në ndikimin e partive politike. Kjo nuk ka ndodhur më par, pra ndaj them se me gjithate nuk më t'i fusim të gjitha në një thesë. Në anën tjetër, sa i përket punës që ne kemi bërë në kuvend, ne kemi pasur gjithashtu shqetësime tona, po sa që është mbrenda këti grupacioni, shqetësime tona për gazetarët gra, të cilat njësoj si kur grat në politikë dhe në jetën publike, me ndoj si ju ka nështruar një fushate te për demonizuse për punën e tyre, te për denigruse, dhe këtu gjithashtu do doja që të bëhet një dalim në mes të, një dalim që merë për para dhe për parasysh edhe perspektiven gjinore, sepse prapë konsideroj që për shëshrin të honë nuk është njësoj si kur një gazetare, grua, kur ajo është në teren dhe punon dhe gjithë shfar ajo i ekspozohet, dhe një gazetari bura, posa që ishtë për shkak të pushteteve që ato kanë dhe lidhje që kanë edhe me politikan, gazetarët me shkoj. Natyrisht pritet punë dhe ne gjithë se cili prej nesh, qoftë edhe një qytetari rëndom, mendoj se duhet të ndihmojmë këtë sektor. Doja të thoja edhe diçka saj përket përmendi zonja Flutra gjendjen financiare. Unë për te jasaj që po mendoj, endoj mendimin me të së është gjithashtu vetë financimi apo pavarësia financiare një prej faktorve që siguran integritet në këtë sektor, por disi sikur kemi të bëjmë një pam mjaftushmëri financiare të vrapimit pas asaj që ne e quajmë në online, e quajmë clickbait dhe titujve të cilat me të vërtet janë të vështirë dhe të rëndë. Shëshria Kosovës ka nevoj për një zë shpërndarës që vijen nga media për punët e mira që bënë në Kosovë, jo vetëm për punët të cilat nuk janë ashtë të mira, sepse kështu ne ndërtojmë një klimë, mendojone më pasore dhe njëri tjetrit, më tolerante, përshirë këtu edhe një pranushmëri më të mirë për mendimin ndryshe dhe për një liri pakorniza, si për gazetarët ashtu dhe për qytetarët. Kur jemi këtu, Flutër, ju keni kërkuar në fakt që të hartohet një strategji kombëtare pra për mbrojtjen e gazetarëve? Para se me përmend këto, veç me thonë që
Pe kuptoj që deputetja duhet me... Sam deputete, thua. Po, ish deputete, ish deputete. Pe kuptoj që duhet një me thonë diqka, të qështja nëse duhet partit politike me hynë me një thasë ose jo. E vesh mi përmend dy incidente që për mu janë shumë të rënda. Një është bojkotimi i televizionit Dugagjini nga ona e PDK-s, për shkak se si pëlqen të raportimi tëre, dhe pa dit e kota kundër insajderit nga Adem Grabovci për shkak të aferës Pronto. Dhe mu i me listu dhe shumë e shumë roste, po nuk është e nevojshme për shkak se për para se me vlerësu që gjitha i kësha shti me një thes, besëm që jem përgatit mirë për këtë paracitje edhe kom një listë argumenteve me të cilat e mbështes. Mirë po, nuk besoj që kena ku as interes me këqyrë të kaluaren, po duhet me këqyrë për para, dhe e ardhmja është hartimi strategjisë kombëtare dhe planit i veprimit për sigurinë e gazetorëve me mbështetjen të gjitha partive politike. Që tash e kanë mundësin partit politike me thonë, okej, na përnima, po dojmë me ndimu gazetorët, hajde po bohemi bashkë, edhe që kjo është një mundësi e ardhë, me fokus të veçantë në sigurinë fizike të gazetorëve dhe eliminimin e abuzimeve online. Nëse do të ketë Vullnet, do të shohim, sot është dita e parë që është përmenë si ide, të është të shohim që ka do të ndodhë në të ardhme. Po, Flutra, Bisa, nëse ki diçka me shtu rrëth asaj, qëfar tha dhe Flutra? Jo, në regull jemi, mendoj se bashkërisht këtë strategji dhe të jemi të gatshëm të gjithë të kontribuojnë, ndërkohë që nuk do të hyja në temat të tjera. Jemi këtu në sajtë të sinceritetit dhe qëlimit të drejt dhe të pastër për të avancuar këtë sektor, është në interesin e të gjithve. Mendoj se çdo degradim, si nga ana e politikës, ashtu edhe medjave, faktikisht ka pas, përveç që asaj themun e bashkëfajsie, ka pasur gjithashtu edhe pasojat e përbashta për si cilën, ku mëzbesim e shtuar dukshëm, dhe ku njerëzit, posaçërisht në politikë dhe e kam parë, përshirë dhe vetën time, ka pasur rase kur kemi hezituar të ndajmë informacione me gazetarë dhe duke ditur që kjo me gjithatë është një gjë e dëmshme. Nuk jemi këtu për të thënë diçka, por jemi shumë të gatshëm për të vepruar në këtë drejtim dhe besoj që edhe Partia Demokratike Kosovës dhe të japë kontributin e vetë si çdo herë. Po, Flutra, për fund, nësi keni edhe ndonjë mesazh apo thirrje? Faleminderit për ftesën, në fund veç me thonë që na po flasim sot për gazetar, për drejtat e tyre, po mos të harrojmë që mbrojtja e cila i akordohet gazetarëve është e kushtëzuar. Gazetar duhet me raportu drejt, duhet me u bazu fakte dhe duhet me përpjek me i verifiku informacionet, në mënyrë që me përfitu për e kësaj mbrojtje, në të këndërten ata që shpifin qëllimshëm, ata që e kontaminojnë debatin publik, normalisht që nuk zojnë mbrojtje dhe nuk e meritojnë respektin tonë. Sigurisht, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e bisedës dhe urojmë që institucionet tona të bëjnë më shumë për mbrojtjen e medias dhe gazetarëve. Ju falenderoj shumë.